Edhe pse prej treditësh në shkollat e qytetit ka nisur shpërndarja e teksteve shkollore falas për nxënësit nga klasa e parë në të nëntën, disa prindër kanë zgjedhur t'i blejnë librat e rinj për fëmijët e tyre. Ata thonë se librat si gjuha shqipe dhe matematika janë shumë të përdorur, ndërsa tregojnë se janë përballur edhe me mungesë të teksteve në pikat e shitjes. Si kena blejë këtë, se nuk janë tana. Ka pas mungesa teksteve shkollore? Mungesa dhe javën tjetër. Cilat tekste mungojnë pak? Kanë qenë të kushtueshëm ato që keni blejë? Jo, më mesatare, si vite tjera. Bret, për çfarë po i blini ju duke se pjesa më e madhe e librave janë falas? Ja u kanë lënë vjetra, janë të shkrujtura, nuk bojnë ata më përdor. Matematika, gjuha dhe anglishti. Kur përdoret një vjet, normal se dëmtohet, sa do pak dëmtohet. Duhen, në librat më të sigurt, sa si duhet me ndru, se matematika, flet punën, një të shkruen, dhe nuk përdoret në dyher. Diçka të shtret, por normal se gjithë përballohen, se s'kena që bojmë. Cilat tekste shkollore, cilat libra mungojnë? Po, cilat libra? Anglishtja. Libra, sa shpenzucat? Jo, vetëm libra, se dy libra mungojnë. A janë në i fjetë të shtrajnë të libra? Këtë bërë një 4.000 lek, të dy libra të kënë bërë 9.000 lek. Ta e të janë i fjetë. Kishte munges të teksteve shkollore? Po, mungojnë libra? Po, mungojnë, dy libra. Mungojnë matematika dhe historia. Kontrolli i teksteve shkollore që po shpërndahen në shkollat nënvjeçare është bërë nga distributorët dhe stafet e mësuesve në shkollat përkatëse, por duket se librat nuk kanë qenë në gjendjen më të mirë. Në këto kushte, prindërit kanë zgjedhur të blejnë tekstet kryesore për fëmijët e tyre.